çka do të bëje nëse do të jetoje për gjithmonë? Se di për menimin tam është një pytje që nashta nuk më takon më përgjigjë, për nashta më takon vetëm nuk e di mentalitetin njerëzve, se ai që ka lindë edhe ka me vdekë. Edhe unë s'kësha mendu, asë nuk mendoj që me jetu për gjithmonë, vetëm vdekja është e pa nalshme. Çdo njeri që ka lindë edhe ka me vdekë, ka me shiju vdekjen, veç i shala shkojnë anë natë botë me faqet bardhë, e me morale, me kulturë, se e kanë hupak, e kanë shurë rrugën e Zotit, sidomos rinia e Zotit, e sidomos në ashtak shamja thonë edhe një pjesë e gazetarve, ku po mirën shumë e një qa nuk i takon, ku mirën me do sene, me do... Nuk është e drejt e fjallës mi ofendu dikën, nuk është e drejt e fjallës mi fy dikën, nuk është e drejt e fjallës mi nënçmu dikën, edhe me thonë kom drejt. Masi më ka dhonë mundësia dhe rasti, nëse më lejohet, kisha mi bo vetëm një pytje. Poplit Kosovës, ose qeverisë Kosovës, ose juve gazetarve, si është e mundshme një qytetar, një si e ko emnin aji, që për ofendën mërgjimtartë, ata janë vlazën tanë, ata janë motra tanë, ata janë prind tanë, edhe nuk duhet me leju vetë popli, ose qeveria nuk duhet me leju një person me i fy mërgjimtartë edhe vlazëri tonë edhe motra tonë. Është një njëri duhet me konë shumë i pa moral, për mi ofendu dikën. E do me thonë, a është morali ti, a i s'ka moral. Qka do të bëje nëse do të jetoje për gjithmonë? Ja, për gjithmonë nuk jetoj, unë jam biolog, nuk jetoj kërkush për gjithmonë. Gjithçka që ka lindë edhe vdes, i vje koha edhe përfundon procesi. Ajo është pak pyetja avantoreshke, do të thotë për gjithmonë, ajo është e pamundur, a? Është e pamundur. Jeta, jeta është e pamundur të jetoj gjithmonë. Çka do të bëje nëse do të jetoje për gjithmonë? Pa tash të kjo pyetje është çka do të bëje, nuk e di. Domethënë njeriu ka dëshirë me jetu gjithmonë, kështu që këto ka caktu kriju si gjithësisht, që na nuk mundemi me di se qka do kishëm bo. Qka do të bëje nëse do të jetoje për gjithmonë? A, jo, nuk e di, nuk kam menduar. Jo, nuk është, mund besoj që nuk është mirë me jetu për gjithmonë, së është mirë. Faleminderit shumë. Qka do të bëje nëse do të jetoje për gjithmonë? Do punoja sa më shumë, me ndeshmëri, të përpiqemi, këtë gjë bëjnë Shqipëri. Faleminderit shumë. Nëse do të jetoje për gjithmonë, çka do të bëje? Ndaj doktor i zemrës. Pse? Po, i më shëru njerëz. Faleminderit shumë. Nëse do jetoje për gjithmonë, çka do të bëje? Me pas jetu për gjithmonë, çka kisha bë? kisha harxhu porë. Faleminderit shumë. Ditën e mirë kalorit. Edhe pse edhe me qitë pjesën që s'kom jetu për gjithmonë, po mundona me shiju jetër maksimum, po nështa qatër i kisha lunë sa ndet ma ka dajë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit të juve. Nëse do jetoje për gjithmonë, qka do të bëje? Si e për kish më konë shumë bajat me jetu për gjithmonë, nuk është interesant, shqyqyr që është vdekja, besej që nuk din që ka bënë. Gjithmonë kishe mi ripërsërit gjana. Vetëm ripërsëritje, çdo ripërsëritje është e bajatshme.